me zotin Ernest Tushe, i cili na tregon historinë e tij bashkë me ne është këtu në studio dhe ju lam në momentin që në fakt u ndat nga Karla, erdhi burgimi, vitet e spaçit ishin shumë të vështira dhe ndryshimi i jetës së familjes tuaj. Ndryshe totalisht. Shkojmë te momenti ose te vitet që ju kaluat në burg. Nga 7 vite ju kaluat më pak. Nga 8 vjet bëra 2 vjet. 2 vjet për shkak të amnistisë. Doli amnistia. Doli amnistia. Është fat i madh për. Edhe si ajo amnisti sigurisht ishte bërë për mua se ishte 8 vjet e poshtë dalin. Se mund t'ishe 7 vjetë e poshtë dhe mund të vazhdoja të rria në burg. Ishe 8 vjetë e poshtë, dalin, edhe pata fatin e mazit dola. Mirë po, dalin nga burgu nuk ishe si ishe një liri. Ishe liri, vetëm e liri ishe që ishe pranë familjes tënde. Pse çfarë ishte ndryshe? Të përbuznin të gjithë, dukesh se të donin të. Pastaj hamal duhet. Filloha duke punuar më atë. Çfarë punë bënit? Fillimisht punova në ndërtim ke në krah të estradës ishin duke u ndërtuar ato pallatet e bukur që janë sot aty. Ke postiqe, më duket. Ajo postiqe quhet ajo. Edhe punova ndërtim derisa fillova punë në kombinatin e Mistomame, ke letra. Aty jam madh fillimisht. Unë kisha mbaruar shkollën me katërin e 6 për teknolog, kimist. Edhe kërkova me insistim. Kërkova me insistim, nuk ma erdhni. Që ti kishe nga amalet punosha në... Të kishe një rritje në punë. Po edhe rrogën, po edhe në... Pozit. Edhe atërë më thanë që do rifutesh. Mas shumë e shumë përpirë, më thanë do rifutesh në provinë e kategorisë. Po. Do rifutesh. Dhe kore të në rifuëm, mi po unë nuk është se vuaj nga zyarësia dhe nga djenia. Edhe u rifuëta dhe mora kategorinë e 5. Se 6 korespondon dhe me 5. Pra me provim, u detyrua të jitë një të një provim. Po, qasë më pyrë, në vënd që të pysin për teknologi, se kjo është shumë e bukur, se sistemi ka gjenë një të mërshën. Më pysin për historinë e partijës punë në Shqipërisë. Më kësizim një. Po unë ishe asë në gjitha se unë ishe tipi shumë... Së kazete, unë ishe tipi shumë i ledzush. I ledzush. Ledzohet e donë, ledzohet e marxizim një. Ledzohet e gjithë shka që më pitë ndorë. Që i kishe të gjitha për gjithë gati. Jo kotë të thashat të rasisë për do mos do shmëri. E vërtet. Do unë se jo shumë veta e din këtë, po unë edhe këtë e kisha ledzuh diku do. Për asin dhe dëmës dëshmërin. Me gjithë e përveç problemeve që patët në punësim, ju patët dhe një problem shëndetësor, sepse patët problem në mushkri nga burgu. Jo, problemin e patët mas, demokratit e patët tani, 10 vitet e fundit. Janë pasoja të minjerës? Po. Ma kanë shpeguar ata. Edhe kam hequr pothuajse 60% të mushkris këndej dhe kam shumë pak pjesë. Jam invalid. Punoja gazetar, ishe kryeredaktori gazetës Ushtria në njësinë e mbrojtjes, ishe i punë shumë e bugu. Ju vazhdojnë, jeni ende gazetar? Po, jam gazetar, po nuk e ushtroj më. Se më bjenë zorë të ushtroj. Përse? Më bjenë zorë të ushtroj. Në thëmë drejtë. Përse, ju jeni shumë ledzuar, keni shumë informacione, për që keni... Më bjenë zorë. E di, jam i bindu që jasin nuk do më prane, se unë jam rebel. Po. Me gjithë ju e një shpreur që deri sa keni takuar bashortën tuaj, ju e keni dashur Karlen. Po pas viteve 90 e keni takuar më Karlen? Në 15 gusht të 90. Po si ndodhi, si e gjetet? Jo, po ne kishim lidhje, mas të thash 86-87, u lidhëm me kartolina, si zduke diçka ndryshoj ke shpia me gjethe, shpia misterioze. Se aty bëheshin gjithë kontrolë dhe gjithë gjithë. Edhe aty e morën besh këta që unë që gjallë. Se unë shurëshin në adresën e vjetër të shpisë. Ata këshin ndryshuar adresën e vjetër, këshin marë një vilë tjetër. Edhe ku këshin shkush, i donë letra. Unë dërguja ditë për ditë, që nga ditët që i dole nga burgu, i shkruja ditë për ditë. Edhe ajo pa ditë e përgjigjë. Jo, ajo, se nuk i qonin letët, i dishnin letët ta. Kuptova. Shtetë, makabër do në. Kur si duke do e ndryshuar njerëzit
Ku punonin në të shtëpisë? Ku punon shtëpia misterioze, do janë ndryshuar ata, ose ndoshta është e hyrë emërim që janë dhe. Një gjë ka ndodhur. Dhe çfarë ndodhi? Shkoi, e mori letrën. Ka shkuar dhe më erdhën mua një pesë kartolina, duhet të ketë nga data 4 ose 5 janar. E 87, kur më vin 5 kartolina mu direkt, bam, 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 bam. Ne ishim të hungur drek, unë shkoha me mush ujë, e ke parasysh një shtëpi të vogël, do që kishim në dy dhomë kuzhina ujët. Ja, ne shkoha me mush ujë, ku shohun, por, më bëj dëlloj që një tja. Dhe si e la takimin e famshëm pas shumë vitesh? Jo, pastaj bisedoja në telefon. Në telefon, në? Bisedoja në telefon, deri sa, kur hapë donë që doli e drejta e pashaportës, që të bëjmë pashaportën, mu lutën këta familja, sollën një kërkesë në ambasadën italiane, do më bërë një ashtu një tip garanci, që të shkoja bashkë me nusën. Se gja isha martuar. Ishet martuar. Po, sa isha martuar? Ja. Sa kishe, jo, Encos kishe linda kohën, do linda në nëndorë, si i vuna emri në mamas, së kardës, ajo do në u bë nunja, do më bërë. Sa interesante. Po jam kurës të digjoj takimin tuaj, 15 gusht ka qenë. Jo, 15 gusht jam taku me mamanë dhe me Blajnë se Karla jeton të në Romë. Po. Ta jetojnë në Kastilionën dhe Lagun Perugjë, babaj dhe në... Atere erdi Antonio me maman, që më morë në Trieste, se ishe vetë me linjë tragjeti. Edhe ikëm në shpi, ne që ndrumë shpi, është aju takimi madhi i... që jemi gjithë, pastaj të nesme unë kisha dalë pak me Antonio, nuk e di se ku do kemi shkuar do, për të bërë në i pazarë, jo. Kur këthejmë një shpi, shofim, thot Antoni ka arë Karla, thot se shof makinën. Edhe Karla është kjo këtu, në cepë. Në cepë. Linda edhe Antoni. Qëfar u tha atë moment, kur u takuat? Qëfar në djenja është? Ishe një moment do në shumë... Emocionuës? Do në... Më tepër se qanim, qeshnim dhe gëzimi madho, mëse ne atë natës kemi fjetur, gjithë familje. Edhe kjo më pyste, unë i përgjigjesha, do më pyste, më kishin pytur edhe një natë përparë, më kishin pytur babaj edhe... Po, e Karla i kishe vazhduar jetën e saj, kishe familje në saj? Po, Karla më se një, mi po që bënë, se Linda vendosi, se këta nuk më thoshin mu që është të ju Karla. Edhe Linda pasaj vendosi, ta do i themi që unë që zbënë, sa dhe se nuk mundet ne talem që unë i donë. Edhe, në thanë, do pranoj, ja, kjo është Fabrizio, buri. Shumë interesante, shumë interesante. Po, kemi misi familjarë dhe një medalin. Fëmijëve, si a tregoni këtë histori? Si a keni treguar bashortës tuaj? Ja keni treguar që shumë? Bashortë e dinte, masa ne, masi gjesime në Italië, këto gjërë dhe donë, gjerozia, tjere, tjere, si lindë në këtë gjërë. Po, unë s'kam... Do në të flasat dhe që është, do në e the me gjithë shpirë, do në që nuk kam ma. Do në se unë respektoj, do në respektoja dashurin time në natë parë, dhe respektoj dashurin e saj dhe martesën e saj. Ashtu si dhe jo respektoj, ashtu si dhe familje saj respektoj, ashtu si dhe vla ime dhe nëna ime dhe vëba ime respektuon familje e tyre. Kishët diçka që ju nuk dinit momenti që u takuat me Karla? Ata nuk dinin, do në që, jo, unë dhja. Që nuk dinit për jetime të Karlës, i dinit të gjithë? Jo, mi dhja unë se unë pëthuaj se jetoja me të, se mi tregon dhe mamaja, Enca. Më shkruan të Enca, një, dy mamaja e Karlës, më shkruan të gjithë ma. Se kështë shumë lidhje me mamane e Karlës. Dhe vje një moment që kjo histori ka ishë interesant, dhe ka ishë bukur dhe vërshirë bëhet film, atër që thatë në fillim, që në fakt historia ju e dashuris u bë nga një produksion italo-shqiptar, më të regoni pa kush e ka filluar si ide? Si ide u dhe Fredi, Alfred Trebiska. Alfredi e shoku imi feminist. Edhe duke e njofu historin time, në amiku, me në amiku kemi shoshiri, se edhe në amiku ka qenë burg, në amika Jazi, që është regjizori. Dhe Fredi që bëri, ja dha Rushdi Pulas, tu jemi në Italië. Balkan Film Festival. Në Romë. Në Romë. Edhe në miku, Fredi ja dha Rushdi Pulas. Masi i tregoj historinë dhe i dha dhe dosën time, edhe Rushdi Pulas bëri skenarin. Edhe skenarin ngeli për një farë kohë
pezë. Ke qenë besoj afër skenaristit në çdo sekond? Po, jo. Jo, jo, nuk, jo? Nuk unë s'kam dëryer asnjëherë këtë skenari, se s'kam dash të prish. Ëh. Do, s'kam dash. Po mirë, patjetër një ide, një sugjerim asgjë. Do ndorzova dozën dhe kaq. Ëh. Mbaroj. Ëh, ndodhi masanej që një ditë bukur më thret në një namiku. Unë thotë, o nesët, do më tregoj do se kush do jenë personajët kryesor. Do më babaj dhe nëna Karnesa do jetë filane, Remo Girona dhe me grunët ti. Karnën do të luaj një vajzë sot që i ngjan shumë Karnës sot, Beatrice Ajelo. Ty do të luaj një djalë të shqiptarë që ju thot, por që është në Firenze, thot, një Andrej Kundrov, se i kam bjerë. Kurse mama dhe baban tata do të luaj, thot, Gulimi, thot, me... Se u bë për Ramet Pas Gulimi dhe Raimonda Bulku. Kurse Edin do të luaj, thot, është nipi atit, agim... Atit humorisit. Bajko. Bajkos. Mm-hmm. Ja, që është tani ke Portokallia, që luaj. Edhe këshu. Edhe... Ishte ashtu si që mendonit filmin, a ka dalë si që keni përjetuar, se është pak këvështirë të bërshë? Filmi gjithmonë e rëndësishme është, do unë që ata janë përmbajt deri diku, do unë, se unë si isha piktor për shumë. Pëm. Kjo jeshe, do unë si isha piktor, unë janë një pasë të disa elemente. Do unë, për, kjo, e të qenit piktor ishe diçka e bugur, do unë. Edhe në përgjithësi, donë, në përgjithësi ata janë përmbajt donë historisë sime, edhe momentet të arrestimit. Mm-hmm. Janë përmbajtur, po, po. Ju u emocionuat kur e patë jetën tuaj në film? Shiko të një, unë, kur bë premiera, unë isha ultu, vlaj këtu, nëse vlaj këtu, Robert Drenika këtu, edhe një tjetër. Edhe, imagino me Bertin donë, kam isi me Bertin. Bertin da një dymë nga të modë. Opresori dhe komple. Sa e thoshte? Po, se më pysë, se këshu këshu e vërtet, dhe këshu këshu e vërtet. Që është? Se këshu jeti, a im nga të modë, do të do. Mi po unë, që bëra unë e filmoha filmin? Ilegalisht donë, me kisha një Blackberry donë, e kisha boj me fukit madhe, edhe filmoha filmin. Edhe kam filmin, mirë po s'mund të japë për të vetëm... Jo, pa tjetër, dhjetë. Për të vetëm se po nuk u dha në... Po nuk më dha okej në migu, s'mund të japë se është... Janë lekë në mesë. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Mirë po e shofë herë pasere, kam Superman. E shofë herë pasere dhe emocionohë. Karla e ka parë? E pa, në Romë. E ke parasyshë të kam dërguar një audio viziv, një audio të Karlës që më falenderon dhe në thotë që më ka pëlqyshë shumë filmi të thotë. Pra dhe ajo është emocionuar. Duke marë parasysh gjithë këtë situatë, gjithë të histori, si e mendonit, pa tjetë askush nuk e mendonit që do ndodhë të kështu, por një rasësi e vogël, një top tenisi, arriti sot të bëj të ndryshë. A keni menduar në jesi mund të ishte jetë arruaj ndryshë? Se ka mendu me të ndryshë. Më ka përqyja ju jetë. Edhe me gjithë vuajtjet. Qëfar kupton njeri ju nga një vuajtje ka shtë madhe, Zotë Ernest? Qëfar kupton? Njeri ju është i fort. Më forcoj karakterin tim, më rrëtë parë. Të regoj dhe njerë që dashurin time nuk e shesë. Për këtë do. Qëfë se dua, dua me gjithë shpirët. Qëfë se dua farë. Edhe... Nuk jam i sigurt, por që për dashurin jam gati të bëj çdo lloj sakrifice. Po mjet si e pan filmin? Po ju pyesin për këtë histori herë pas here? Tani Enzo s'ja qoha në Zvicër, se Enzo djali që i parë don që ka vënë emrin. Po. Mama e Karlës. Ja qoha në Zvicër, edhe më ka bërë gjysh. Shkënë e si e madhe. Edhe Enzo e dinte. Kurse Arjani nuk i dinte, Arjani tani ka filluar. Mi po Arjani nga që e kam këtu në Shqipëri me vete, e mësoj më tepër. Ja tregoni më shumë. Jo, i tregoni shumë gjëra më tepër. Që e për shumë ke
ke muzeu i përndjekur politik. Don mundon që ta ngranoj don me vujtet që ka që ka ka psu ky. Po. Ky popull don nga një regjim i mbarshëm tani. Po, nëse unë do e pyesja, pra nëse do e ktheja pas në kohë. Do ta bëja pra. Do ta bënit edhe një herë? A nuk ka asnjë peng zoti Ernest? Jo, jo, jo. Asnjë peng që të kishit thënë pse e bëra, ose pse se nuk e bëra. Për vllain. Që vuajtja e shumë. Sa meriton të Edi do, po unë jo. Unë jo s'te. Vëllai, çfarë mendimi ka? Ose ka pasur Edi, gjatë kohë? Edi s'ma ka përmend asnjëherë klasat e gjë. Do ai vujtë më tërë s'ma ka përmend asnjëherë. Tani është një nga iniciuesit që më thotë don që se unë kam filluar të shkruaj ca kujtimet mia, do të bëj shkruaj se do ta botoj unë. Si libër. Do ta botoj unë, do të shketi jam unë për vetëm ti shkruaj, thotë. Mirë po, edhe shkrimi nuk është se bëhet, hajde se normale. Do po spatë muzën nuk ka net për shkakun që shkruaj, ka net që nuk shkruaj, rimendoj bë. Por që Eti asnjëherë s'ma ka përmendur që të më thotë që o vlla më degdisa 10 vjet në 11 vjet në. Ai nuk ju a ka thënë, por ju e keni ndier nga ana juaj. Edhe sot të kësaj dite ndi. Pa çka se ai ju është numri 1 i. Ai patjetër ka vazhduar me profesorin e tij. Është numri 1 dom për profesorin e vet, po. Unë e ndi, po. Pra asnjë peng. Jo, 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 asnjëherë. Edhe po të më rikthehet, edhe 10-tert më rikthehet, 20-tert më rikthehet, prapë do ta desha. Me njerëzit që keni qenë edhe në burg keni mbajt kontakte? Po, po mbaj me ata miq tanë don që kanë pas ata miqtë. Kanë pas, jam antar shoqatës. Mund të bëj një diçka se asnjë nga televizorët shqiptare dhe gazetat shqiptare nuk jep një lajm shumë të rëndësishëm që tre ishin burgosë politik, ishin katër, por tani kanë ngel tre. Janë duke bërë një grevurie në Çavbarit. Edhe unë solidarizohem me ta se unë e kuptoj donë që që kanë hequr ata, që kanë bujet ata. Më falë që kalova dhe kalova. Pa problem. Donë atë qëllim një intervizës, po unë maj jam me antartë e ishë përndivër politikë Shqipërisë, me në Bilqikë më këta. Përvesh librit, keni ndo një plan tjetër? Pra, pa tjetër me Karlën vazhdojnë, familje Karlës e digjojnë njerë pasere? Planë më, s'ka më, dhe për mua kanë invaliditetit bën punë e vetë, s'bundje bën punë e vetë, nuk të le kodë, donë që ti të mërësh me kur më tha, vajza gazetarja, që më tha që a mundet, fillimisht e thashë jo, se nuk kisha mundë, si pastaj duke kuptuar rolën e gazetarës, edhe i thashë mirë, do vi, thashë po me këtë kush donë, që të më kryoni mundësin që të vi dhe të më... Pa tjetër. Keni emocionet e kësa ju e tregoni këtë histori, ose edhe për gjatë filmit, gjatë prodhimit, sa e vështirë ka qenë që ta ripërjetonit të njëjtën histori? E kam ëndër, është ka ngelur këtu brenda. Çdo detaj është fiksuar, ka diçka që ju... Jo, ju mund mos ta besoni, po unë di edhe puthin e parë dhe puthin në faqje dhe takimin e fundit me të, edhe kur i vdish e babaj, edhe kur vdish e jema, donë që... Zë gjë? Donë, jemi shumë të lidhë. Shkruajmë një dy, shkruajmë me njëri tjetër, bisedojmë me njëri tjetër për hallet, problemet që mund të kemi. E kuptoj. Donë, më tepër kam lidhje me Antonin, faktikisht. Sa interesant, dhe shumë e bukur. Antoni është mashkull, Antoni është prototip, donë... 100%. 100% babaj i vetë. Atere, unë presë me pa durim, librin tuaj, edhe filmin ta shose nuk e kam parë, kur të dalim, sinqerisht do tjetë një histori fantastika për... Quhet portreti pambaruar i Kiara Brejlit. Kështu që mezi presim të shojmë në kinema. Zotë Ernest, unë ju falenderoj shumë, ishte vërtet kënaqësi. Edhe unë ju falenderoj për këtë intervistë. Ishte vërtet kënaqësi dhe shpresoj shumë ta lexojmë librin tuaj, sa më shpejt. Faleminderit. Faleminderit ju. Do të shkojmë në publicitet, shihemi pas pak.